Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mjeku jep urdhër, këta persona nuk duhet të pinë kafe turke, ja se çfarë u shkakton në organizëm. Tani e dimë që kafeja ka vlera të pasvendësueshme shëndetësore. Në video tona të shumta kemi paraqitur efektet e saj në shëndetin e organizmit në tërësi dhe parandalimin e shumë komplikacioneve të trashëgueshme. Kafeja ka mira minerale të ndryshme të cilat ndikojnë në përmirësimin e shëndetit tonë. Por a kishim menduar ndonjëherë se cila kafe është më e shëndetshme? Në shtëpinë tonë, kafeja turke është e shoqëruar në përditshmëri. Vetëm kur jemi në lëvizje do të mjaftohemi me kafen ekspres. Madje askujt nuk i ka shkuar në mendje që të zëvendësojë kafen turke me ndonjë lloj tjetër. A keni menduar ndonjëherë nëse merrni të njëjtat vlera kur pini një kafe ekspres si kur pini kafen turke? E vërteta është se jo të gjitha llojet e kafes kanë të njëjtat vlera. Ndryshimet mes kafes turke dhe asaj ekspres janë të dukshme. Kafeja turke është ajo që ka përmbajtjen më të lartë të vlerave të bimës së kafes. Pas përgatitjes së saj ka një hap, bluarjen e kokrave të pjekura të kafes dhe më pas zjerrjen e tyre me ujë. Ndërsa kafeja ekspres kalon në disa procese të tjera. Ndryshimi i parë është koha e pjekjes së kokrave të kafes. Kokrat e kafes ekspres piqen më gjatë dhe më pas shtypen dhe siten, për të prodhuar kokriza në madhësi të rërës. Më pas, përgatitja në makinën e ekspresit bën të mundur largimin e dy mineraleve që ndodhen me shumicë tek kafeja të cilat janë kafe stoli dhe kaevoli, dy minerale yndyrore të cilat gjenden te bima e kafes, të cilat janë në po aq të rëndësishme sa edhe antioksidantët. Por cilat persona nuk duhet të konsumojnë kafe turke? Për njerëzit që vuajnë nga kolesteroli i lartë ose që kanë në familjen e tyre raste të sëmundjeve të zemrës, këto dy minerale janë vërtet të dëmshme. Studimet e fundit sipas Brightside kanë vërtetuar se këto dy substanca tek personat që vuajnë nga kolesteroli i lartë rrisin dukshëm rrezikun e bllokimit të arterieve, duke përkeqësuar edhe shëndetin e zemrës pasi ajo nuk furnizohet me gjakun e nevojshëm. Pirja e kafes turke tek këta persona rrit dukshëm nivelin e kolesterolit me 10%. Duke qenë se kafeja turke përmban 7.2 mg të kafestolit dhe 5.4 të kaevolit, ndërkohë që kafeja ekspres përmban vetëm 1 mg nga secila substancë. Kjo për ekspertët është një dhënë e dobishme pasi tregon se njerëzit që vuajnë nga kolesteroli duhet të konsumojnë më shumë kafen ekspres. Për njerëzit të cilët nuk kanë këto probleme, kafeja turke nuk përbën asnjë lloj rreziku dhe mund të shijohet gjithashtu sipas dëshirës suaj. Kafeja turke është një zgjidhje shumë e mirë për organizmin nëse pihet me moderi dhe nëse nuk vuan nga këto shqetësime. Ajo mund të ndikojë gjithashtu edhe në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Pirja e kafes turke është një formë e vërtetë e artit, e cila mund t'i ofrojë trupit edhe rritje të energjisë. Kafeja turke përmban kafeinë e cila ju ndihmon të ndiheni vigjilent dhe më të zgjuar. Ajo përmban antioksidant. Kafeja turke është e pasur me antioksidant që ndihmojnë në luftimin e sëmundjeve dhe për të mbajtur nën kontroll problemet e shëndetit. Ulë rrezikun e Alzheimerit. Studimet sipas Brightside kanë treguar se pirja e kafes turke mund të zvogëlojë gjithashtu edhe rrezikun për të vuajtur nga problemet e Alzheimerit. Tashmë dim që kafeja ka vlera të pasvendësueshme për shëndetin dhe përdorimi i saj brenda normës së lejuar për trupin tuaj do të ketë ndikime të mira pozitive edhe në dobi të organizmit tuaj. Kafeja në mëngjes për shumë është një eliksir që ndihmon njerëzit të zgjohen nga gjumi dhe të marrin dozat e nevojshme të energjisë për të përballur me ditën. Por duke ditur se kafeja e zezë, pra kafeja turke, shkon përtej kënaqësisë të shqisave, do të sjellim disa nga përfitimet të saj. Kafeina në kafe është një stimulues i sistemit nervor qendror, duke përshpejtuar gjithçka në trup dhe në tru sipas shoqatës amerikane të mjekësisë. Ajo rrit nivelin tuaj të energjisë dhe ul ndjenjën e lodhjes, citon Lisa Young, dietologe në New York. Por cilat janë përfitimet të vërteta? Sipas USA Department of Agriculture, një filxhan kafe e përgatitur me ujë përmban 2 kalori, 0.3 gram protein, 95 mg kafein, 116 mg kalium, 4 mg natrium. Kafeja e zezë nuk ka karbohidrate, kolesterol ose fibër.
Ajo përmban pak kalcium, magnez, fosfor dhe folat. Por cilat janë përfitimet e kafes së zezë? Kokrat e kafes kanë më shumë se 100 përbërës biologjikisht aktiv, duke përfshirë edhe antioksidantët e fuqishëm. Të gjithë këto ndihmojnë në reduktimin e inflamacionit, përmirësimin e ndjeshmërisë ndaj insulinës, forcimin e metabolizmit, pengojnë në thithjen e yndyrnave nga zorët dhe bllokojnë receptorët e përfshirë në ritmet jo normale të zemrës, sipas një studimi të prezantuar në American College of Cardiology. Shëndeti i zemrës. 2 deri në 3 filxhan kafe në ditë ndikojnë në jetëgjatësinë tuaj dhe në një rrezik më të ulët të sëmundjeve në zemër dhe problemeve të ritmit tuaj të organit. Njerëzit që pinë 1.5 deri në 3.5 filxhan kafe në ditë pa shtuar sheqer kanë në 16 deri në 21% më pak gjasa të humbasin jetën sesa njerëzit që nuk pinë kafe fare. Ndihmon në humbjen e peshës. Konsumi moderuar i kafes me kafeinë mund të vlejë edhe në strategjinë e menaxhimit të peshës, sepse kafeja ul oreksin dhe ndihmon në metabolizmin tuaj. Shëndeti i trurit. Një studim i vitit 2021 zbuloi se të pini 4 deri në 6 filxhan kafe në ditë kishte mundësinë më të pakta të goditjes në tru dhe problemeve të demencës, citon Clinical Nutrition. Kafeja do të përmirësojë gjithashtu edhe sistemin tuaj të humorit. Në doza të ulta, kafeina mund të ketë edhe ndikime në çështjet e depresionit. Kjo për shkak se kafeina stimulon dopaminën, një kimikat në tru që luan një rol motivues në kënaqësi dhe në humorin tuaj, citon Today. Prandaj edhe kafeja mund të cilësohet gjithashtu si një zgjidhje më e mirë për shëndetin tuaj. Për shumë kënd, kafeja turke është një pije e preferuar në mëngjes, por fatkeqësisht ajo ka edhe efektet negative dhe pozitive të saj. Ja disa nga përfitimet shëndetësore që sjell konsumi i kafes turke në organizmin tuaj. Ka pak kalori. Megjithse kafeja mund të bëhet pak më e shijshme nëse i shtoni qumësht ose sheqer, faktikisht të gjitha këto suplemente përmbajnë kalori, por nëse pini një kafe të pastër të zezë, ajo do të përmbajë vetëm 5 kalori dhe 0 gram sheqer. Do të shpejtojë metabolizmin. Kafeina është një përbërës që në mënyrë natyrale e djeg yndyrën, megjithatë, duke shtuar qumësht ose sheqer, efekti i saj minimizohet. Ulëntimet tregojnë se kafeja e zezë mund të shpëtojë metabolizmin tuaj duke përmirësuar atë deri në 11%. Kafeja është një diuretik shumë i mirë për trupin. Nëse e vëreni se pasi të konsumoni kafe ndjeni të nevojshme për të shkuar më shpesh në tualet, atëherë duhet të keni parasysh se kjo është krejtësisht normale. Kafeja është një diuretik që pastron trupin nga toksinat e dëmshme. Kafeja ul rrezikun e disa lloje të komplikacioneve të trupit dhe nëse konsumohet gjithmonë brenda dozës së lejuar mund të ndihmojë edhe kundër radikaleve të lira. Kafeja ndihmon me shëndetin tuaj të trurit. Fali kafeinës mundeni të përmirësoni funksionet tuaja njohëse, prandaj do ju ndihmojë të kaloni një ditë të vështirë në punë dhe të përqendroheni më mirë në studimet tuaja. Kjo falë faktit se bllokon adenozinën që rrit dopaminën dhe neuropinefrinën që përshpejton funksionin e trurit. Kjo gjithashtu kontribon në kujtesë të mirë, në rritje energjie madje dhe në përmirësimin e disponimit. Kafeja parandalon rënjen e njohjes. Një tjetër nga vetitë e kafes është se ndihmon në parandalimin ose vonimin e efekteve të problemeve neurodegenerative të Alzheimerit dhe Parkinsonit. Disa studime kanë përcaktuar se konsumi i rregullt i kafes mund të zvogëlojë shanset me të paktën 60%. Kafeja përmirëson performancën fizike. Edhe kafeina ndihmon në rritjen e adrenalinës në organizëm, gjë që e bën trupin të përgjigjet më mirë kur duhet të marrë edhe përpjekjet fizike. Prandaj mund të përmirësojë performancën dhe të zvogëlojë ndjenjën e lodhjes për shkak të aktiviteteve fizike. Vëmendje. Ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mundësojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.